Detajet e reja kanë dalë nga operacioni ndërkombëtar i koordinuar nga Europol për zbërthimin e aplikacionit të kriptuar Ghost, që të shojë në 10 arrestime në të gjithë botën. Arrestime të tjera të shumta janë bërë për trafik droge, planifikim vrasjesh e tjerë. Mediat australiane shkruajnë se ky aplikacion përdorej për të koordinuar komunikimet sekrete të anëtarëve të një sindikate kriminale shqiptare. Ë? Po, midis tjerë. Si ka mos i hynë kudo shqiptarë të Arlin, të shkupton ti? Zoti Hoxha, çfarë është ky aplikacion? Dhe në çfarë për masa përdorej nga kriminalet? Shumë allashke, po. A bje ma dhe pëshat, shqiptarët janë aty prapë. Edhe të kjo. Yll, kjo është, thjesht është, si të mund, etapa e radhës, ose guri kilometrik, po e qëve. Në qovë se në 2020-ën, ra në pranverën e 2020-ës, ra në Kroçati, dhe shkoj gjithë vëmëndja tek Sky, në marsin e 2021-shit e raskaj, dhe vazhët me ishtu të kam thënë që nga marsi 2021-shit dheri sot, nuk është trafikuar më drogë, për kundra zi, mbas Covid-i të dyfishua sa si e trafikuar në Europë. Atire si komunikonin, gjithmon, trafikantët, narkotrafikantët, kërësisht, se ta kanë dhe budget më të math, do të tentojnë të gjejnë mënyrat të sigur të komunikimi. Të njëtën gjë e bëjnë dhe politikanët, të njëtën gjë e bëjnë edhe biznesmenët e rëndësishëm, se të këto të skajt, i kam të gju, janë marrë vetëm me krimin organizuar dhe tani, nuk është marrë njëri të biznesi. Ti është më katra urë. Të kam bajtë dhe më ta, më ka qenë një mjetë komunikimi i sigur. Pra ne po them që jeta vazhdonë, ra i sistemë. Sot spaku për mos, e mos gjysma e spakut, nuk do ishte në kjo që është, nëse nuk do kishte të dhënat e Kroçatit dhe të Sky. Ata i kanë dhënë një bazë jashtëzakonshme për hetimet që kryen sot spaku. Mbas këtyre aplikacioneve, pa tjetër që krimi organizuar të përdori format e reja, si që përdor, vazhdimisht, edhe ata mundojnë kapin këto inovativet, por gjithmonë duke harruar një gjë, që çdo tekst që ti shkruan diku është e regjistruar diku. Në rastin konkret, një djalë i ri, tani 31 vjeçësh, por në kohën që ka shpikur programin. Të, po flas. Ai programi Ghost është fantazma quhet. Fantazma. Prandaj quhet fantazma. Ghost fantazma. Është një gjë që nuk duket. Prandaj quhet fantazma. Dhe ka krijuar në 2015-ën. Shqiptare? Jo, është me shtetësi australiane, për është me komësi aziatike. Por, deri në momentin që kanë qenë këto programet e tjera, programet ti nuk ishte ka që rëndësishme. O, apo në këto, doli kë. Rana to, dhe aji ofronte një pajisje, pra i më shumë gjante me Enkroçatin, Enkroçati e kam demonstruar e tjera, tu kishe një telefon të veçanë, kurse Sky mund të instalohen në qëfar do loj telefoni. Vetëm instaloj programin dhe kisha të abonimin në Tiran bëj për 150 euro në muaj. Shkoja ti tek dolari dhe pra ku ka qenë dolari dhe ka qenë 2 pika aty që ta bënin abonimin. Por, ngjeli kjo që është i shtrenjtë sepse abonimi bëj çdo 3 muaj dhe çdo 3 muaj shkonte 450 euro. Dhe prandaj duke një shumë e shtrenjtë në krahasim me telefonat zakonshë. Ndërkohë, Enkroçati ka qenë vërtet më i shtrenjtë se Sky. Bas këtyre rjetëve, me sa duket, kanë përdoru këta aplikacion. Aplikacioni, ose mësak, kjo pajisje, ka që një telefoni personalizuar, i veçantë, që vetë kryusi, e shiste për 2.325 dolarë, copë, dhe kishtë 6 muaj falas. Dhe pas taj do pagoj abonimin për shdo muaj. Duke qënë që kjo pajisje nuk kishtë nevoj asë për nëmër telefoni, asë për mjetë identifikimi, asë për adres, pra ishe kretëm ty të jepi një pajisje, dhe të nuk lija asë një të dhënë tjetë. Me gjitha të, ajo pajisja gjithmonë ka i server. Ata kishin vendosur që një nga serverët a kishin një Islandë, kërësisht për Europë. Sigurisht që kjo pajisje filloj të shtrije, aji që ka kryuar, edhe pse bëri para vazhdojnë të bëndë e një jetë thjesht, nuk bindë në sy, pra nuk të rishte vëmëndje, por hetimet që përbëshin sidomos për narkotrafikantët në Europë, krimin organizuar,
bën që policit, se mos Europoli, të vijë në alarm dhe të kërkonte, të gjente se nga si ishte prodhuar ky aplikacion, kush e kontrollonte, si funksiononte, dhe para tre ditësh ata kanë bërë një operacion në 9 vende, po që operacioni është në vijim e sipër, ku kryesisht kanë goditur në Australi, ku janë tre gjë më të pasura sot në botë për narkotikë. Në Shqipëri përdoret këtu atje ajo. Australi, Amerikë, Kanada dhe Bashkimi Evropian. Deri tani të dhënat janë që ka shqiptarë që janë gjetur brenda. Nuk janë në nivelin e Sky, sepse Sky ishte kishte gati 170,000 abonent, pra kishte një numër shumë të madh. Dhe thash derisa u hap në Tiranë që kishte atë pikën e vet, llogarit që do kishte një numër më të madh shqiptarësh. Në rastin konkret, edhe në Australi, edhe në Europë, pra në Itali kryesisht, pra ku janë gjetur organizatat më dha të trafikut të kokainës, patjetër që do të kesh shqiptarë aty brenda, të cilët kanë një pozicion, mbase nuk janë në pozicionin kryesor, por që janë duke bashkëvepruar aty brenda. Goditja e këtij operacion e këtij aplikacioni dhe marrja e servera, sepse këtë kanë bërë edhe pse aty i vetë aplikacioni ka qenë i ndërtuar që ti në moment që kapi celulari ose kapi person, ti qojnë komanda të fshishin të gjitha të dhënat. Por thashë edhe njëherë, teknologjia sot çdo gjë që shkruhet ose që flitet pa tjetër që diku regjistrohet. Uro vetëm mos të vijë në bas, sepse do të thonë shqiptarët, grupet kriminale shqiptare e kanë gjetur deri tani, por ende nuk ka veprime në territorin e Republikës së Shqipërisë. Aty ku janë bërë operacione në Australi janë arrestuar shqiptarë, në Itali janë gjetur shqiptarë që punojnë për ndragetën. Në Australi, meqense vlera e kokainës shumë vazhdon të jetë shumë e shtrenjtë, shqiptarët ka kohë që flitet që janë bërë të rëndësishëm në trafikun me shumicë të kokainës nga Amerika Latine drejt Australisë. Duke qenë se aty kemi edhe një komunitet shqiptar, se gjithmonë ata në tilla situata operojnë, por deri tani në Shqipëri ende nuk ka patur veprime dhe nuk janë sjell të dhëna. Thash një herë, ky sirrjet ka qenë shumë pak i përhapur se sa Sky dhe Enkroçati, dhe kjo ka bërë që shqiptarët mas nuk janë kaq të masivizuar. Por ajo që të bën përshtypje ka vite që mbas era Sky, nëse takon një zyrtar direkt gjë parë që thotë, a ke sinjal? A ke Telegram? Qartë. S'përdor WhatsApp-in. Në fakt, edhe ato nuk është se janë as të papërgjushme, as të pa... Sinjale kanë në të gjithë këtu. As të pa kontrolushme. Po sinjale ishë pa lek. Po nuk e kanë mendjen të lekët, e kanë mendjen sa më shumë tur me madhe tjetë, a i me vështirë është identifikosh. Sinjali është një numër shumë herë mi mafë, sepse problemi me këto, e di kush është ylli, si që pëndo dhe me Skajnë. Ka i shumë të dhëna dhe mesajë sa rrinë do të t'i ledzosh, e më t'i përpunosh. Se ti s'mund mbash gjithë njerëzit në përgjim, po mbajtë gjithë planetin në përgjim, pa tjetër mund t'i di çdo gjë, por problemi është si do t'i përpunosh ato të dhëna. Pra ti praktikisht do marrësh ato që t'i interesojnë. Në rastin konkret, jemi madh kjo botë. Kapja e këtij, do të thonë, ky operacion i Europolit, se Europoli është koordinuesi, dhe fakti që shqiptarë sërish janë gjetur brenda, nuk tregon thjesht pse ata kanë qef teknologjitë e reja, po tregon që ata janë tashmë pjesë e kësaj e këtij tregu të madh narkotrafikëve dhe prandaj gjenden aty. Sepse edhe pos dy shqiptari punon australiani me atë aplikacion. Dhe atëre shqiptari do të vjen se do të përshtatet. Do të thonë dhe plot gjërat e zoti Hoxha dhe plot gjërat tjera do të dëgjojmë tani me këtë aplikacion tjetër, ha? Po patjetër mos e ka aplikacionet sot ka programues që të krijojnë aplikacion për 5 veta, për 10 veta. Varet sa para, ore su ka 5D-ja, diti su ka 5D-ja me një aplikacion tillë. I ka aplikacion, një program i bër vetëm për një numër të kufizuar vetë, për 10 veta. U kap një nga pajisjet. Kjo zbulua jo. Pra sot nuk ka asgjë që nuk ta bëjmë. Pago është si punë e atyre kujtoj një kohë në prodhuesve të silenciatorëve. Kemi patur zinë ato shtarakën dhe ai thoshte, sa lekë aq të cilësor ta bëj silenciatorin. Edhe këta programuesit sot, sa para pagon thotë ai, sa investon, kaq jam unë në gjendje të bëj, në qoftë se ne javën e kaluar folëm për dronët mbi burgje, burgu Burrelit, burgu Shënkollit, burgu i dronë. Si që kanë ata tek aplikacionët? Që të bëjnë? Me që merën ata gjithë ditën? Ndërruar të shikues, ne kishim dhe 2-3 momente tjera të shkurtra për pjesën e parë, por koha është gjithmonë në limituar. Do të jemi, do shta më vonë të gjitha, kishim për drejtorët e policisë e tjera, por një drejtorë do zhidhet aty, janë bërë disë një listë e gjitha, por si që ndodhë dhe të dy forcat politike, edhe këte, edhe majoranca, po edhe ata, që bëjnë zgjedhje me këtu. Afluar dhe aty luftë e madhe. Luftë e madhe ka dhe për policinë. Mos bëhet
Po e bëjnë kocë, aja ka vendosur. Po listojnë... Kush e është vendosur, por luftët dhe e të madhe. Edhe pse i vendosuri, në fund do dali vendosuri. Edhe pse deli vendosuri në fund të... është vendosur. Luftët do tjetë shumë e madhe. Se ka dhe që nuk e kuptojnë bushat luftët. Që ka luftë që mendojnë që mund të mos jetë zgjedhur. Po, besojnë të procesi. Fitusi. Mendojnë që fitusi nuk ka dele akoma. Muzika.